Është momenti pasqyrës së shtypit të ditës, do ta nisni me gazetën shqiptare, kur artikulli i saj 60.000 ndërtime legalizojnë objektet 2009-2014, ligji i ri marrin leje shtëpitë dhe bizneset, zbardhet formulari. Qeveria i hap rrugën legalizimit të ndërtimeve deri më 27 qershor 2014, ja mënyrat e pagesës së parcelës ndërtimore në lek ose bono, lame zgjidhet ngërçi në Vlorë. Erdoğan sulmon gylenistët e Tiranës, largojeni shërbimet e tyre, u japim ne. Nis ndërtimi i xhamisë së madhe, Turqia financim kuvendit të ri. Presidenti turk dekorohet me urdhrin e flamurit, Rama pas zgjedhjeve, mbledhje përbashkët mes dy qeverive. Nishani të zbardhet Kumanova. Pronat, statusi për çdo dosje dhe problemet me dokumentet, lista e Tiranës 3, emrat e përfituesve i lexoni nga faqet 15 deri në faqen 19 të gazetës shqiptare. Replikat në Partinë Socialiste, Blushi, edhe Ruçi është i pakënaqur nga kandidatët, mëtej penalizim pacientëve, udhëtarët deklaratë në dogana kur sjellin barna. Ministria e Shëndetësisë zëvendësohen me profesionistë të ri, ikin mjekët me zero kredite, konkurse në për çdo spital, dhe shpërthimet vendorët të rishikohet dëmi në 160 banesa në Marinzë. Urdhri ministrit Cani nuk ka më karburant pa dhën kupon tatimor në faqen 8. Shkëlzen Maliqi, UQK-ja në Maqedoni e dyshimt, BDI PDSH të korruptuar, intervista e këshilltarit Edi Ramës. Opinioni ditës nga Dritan Hila, Maqedonia, i vdekuri që ecën, dhe tjetër opinion nga Ilir Kalemaj, politika si çështje përfaqësimi. Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës shqiptare për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Koha Jon. Kryeartikulli i saj, ikën turku, vjen serbi, në faqen 3 mund të lexoni më shumë. Erdoğan fal xhamin e re dhe parlamentin, është një tjetër titull referuar vizitës së djeshme të presidentit turk. Sondazhi i IPR Marketing publikuar mbrëm në Ora News, ja ku shfiton në Tiranë, Durrës dhe Shkodër. Replika, Blushi edhe Ruçi nuk është i kënaqur me qeverin. Urdhri, lalla prokurorve, verifikoni kandidatët me precedent penal. Opinion, Erdoğan Rama, baleti i vështirë diplomatik i Tiranës nga Skënder Minxhosi. Urdhri, karburant pa taksa deri në 200 litra në faqen 16. Masat, ministri Gjerman, azil kërkuesit nga Balkani do dëbohen më shpejt. Vendimi, legalizimet, tani edhe për ndërtimet para 27 qeshorit 2014. Ndeshja, Real Madrid rrin në shtëpi, nuk shkon në Berlin. Opinion, artikulacioni politik në të gjitha fushat nga Irfan Rama, analiz 24 pyetjet që zhvleftsojnë kodin zgjedhor nga Vladimir Lulaj. Speciale nga shëndetësia, çfarë shkakton dhe si duhet të trajtohet kolla kronike, dhimbjet e mesit nga se vuajmë dhe si ti trajtojmë. Ishte gazeta Koha Jon me titull kryesor të saj për të vjuar me gazetën Shekulli, kryeartikulli i saj Fushata Braçe kundër Mejdanit. Deklarata, deputeti socialist i quan pasens vrejtjet e ish presidentit ndaj kryeministrit. Rama nuk ka thënë që po votove për PD-n nuk do kesh punë. Sipas parlamentarit, nuk mund të kërkohet qytetarve të votojnë PD-n për të rrëzuar qeverinë. Këshillat, kandidatët e EPS, LSI e PD-n në Vlorë, Korçë, Durrës dhe Elbasan. Vendimi gjykatës lirohet Mihal Lazari, i ati faleminderit Koço Kokdhima. Gjykata e lartë vendos trajtimin në shtëpi të 21 vjeçarit të burgosur si përdorues hashashi. Rasti flagrant u denoncua nga deputeti që takimit me të riu në spitalin e Burgjeve më 6 prill 2015. Reportazh nga Bedri Çoku, të rikthehesh në Spaç. Zgjedhjet çahet për PBDN, PS dhe Mega dalin me kandidat të përbashkët në Finiq. Opinioni nga Koço Kokdhima, një marrëveshje e re për të zgjidhur hallet e Finiqit. Tiranë, gruaja e Fatmir Haklajt më kanë kërcënuar dua mbrojtje policore. Vendimi formula e re për emërimin e 650 mjekëve zëvendësues në faqen 15. Qeveria ndryshimet në ligj, legalizim edhe për 60.000 ndërtime. Qeveria vendos të zyrtarizoj banesat dhe bizneset e ndërtuar deri më 27 qershor 2014, lame në Vlorë, legalizim ndërtimeve në pyllin e sodës.
AKKP, kompensimi I pronave, statusi I 110 dosjeve në Tiranë, Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave ka publikuar në regjistrin elektronik statusin e dosjeve për pronat, si edhe informacion për secilën. Liga e Kampionëve, Juventus në finale, Galaktikët rrëzohen në Madrid. Ishin titujt kryesor të gazetës Shekulli për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Tema, kryeartikulli I saj, vizita e presidentit turk Erdogan sjell parat e parlamentit të ri në faqen 6 dhe 7 për më shumë. Editoriali Mero Bazes, presidenti Turqis dhe kryetari I partis. Skënder Minxhozi shkruan, Erdogan Rama, baleti I vështirë diplomatik I Tiranës dhe Giovanni Shyti në opinionin e ti një njësi task force për dekriminalizimin. Braqe I përgjigje tash për Mejdanit, po u bën thirrje njerëzve të votojnë PD-n për të rëzuar qeverin. Erdogan kërkon largimin e gylenistëve nga Shqipëria, janë strukturë terroriste. Artan Fuga, po, Tirana është një hale e madhe, mos më kërkoni ta them me edukat, në faqen 11 për më shumë. Duke kërkuar rënjët e radikalizmit islam në Bosnje, është një tjetër shkrim në brëndësi të temës, rubrika Antena brënda familjes, Jan Kulovska I kërkon dorheqjen Fevzos, pse nuk do të kemi as Grexit, as Brexit, në faqen 14 dhe 15 për më shumë. Të ishtë në titut kryesor të faqes së parë, të gazetës Tema, për të vjuar me një tjetër përditshme, është gazeta Shqip, kërë artikulli I saj, prokuroria e gjen kandidatët me dosje, Lala mbledh rezultatet e verifikimeve në ditën që KQZ mbyll regjistrimet, ligji nuk leko për zvendësime, grida Duma mbetet ende jashtë garës. Në garë kanë hyrë njerëz me precedent penal dhe me çështje të hapura, në faqen 2 dhe 3 për më shumë. Dekriminalizimi I politikës në përmjet votimit elektronik është një shkrim nga Adri Nurelari, Macedonia, pluralizm nacionalist apo segregacion politik nga Andrea Stefani. Ligji I ri, legalizim për 60.000 shtëpi, dritë jeshile për ndërtime deri në qershor të 2014-ës. Mëtej, vendimi për sekuestrime pasurive të Taçi Oil reagon Taçi, mos marveshjet me italianët çështje biznesin, faqen 14. Vizita, Erdogan premton investime dhe kërkon largimin e gylenistëve nga Shqipëria. Deklarata e presidentit turk pas masakrës në Kumanov, Maqedonia të respektoj marveshjen e Ohrit. Raporti Bankës së Shqipërisë, rrogat u ulën me 5.8% këtë vit, shlyerja e borxheve të energjisë uli konsumin. Mustafa Nano, një ateist në një provokim estetik në faqen 21. Si e pagoi ksera njeriun e agimit art, zbardhet vendimi gjykatës, Theofan Kalivioti me rrog nga qeveria, e lexonin faqen 11. Champions, italianët kthehen në Berlin, Juventus Barcelona në finale. Ishin titujt kryesor të gazetës Shqip, për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Mapo, kryeartikulli I saj. Në prag të zgjedhjeve, legalizohen ndërtimet pa leje deri në qershor 2014, përfitojnë 60.000 familje. Qeveria ka miratuar projekt ligjin që mundëson legalizimin edhe të ndërtimeve të bëra deri në 27 qershor 2014, afati më sipërm I më parshëm ishte 2009, përfitojnë 60.000 familje. Erdogan I kërkon Ramës dhe Nishanit të luftojnë Gülenin si organizat terroriste nga përmbledhja e vizitës të djeshme në Shqipëri e presidentit Turqis Recep Tayyip Erdogan. Festivali Kanës, gar titanësh për palmin e artë në faqen 15 për më shumë, dëmi 5 miliard lek, skema e mashtrimit të qez për mbledhjen e borxheve të energjis, biznesmeni kastriot Ismailaj ka paraqitur të dhëna të rreme për kompaninë qez, mendimin e dy zyrtarëve të Erës dhe Oshe, e-mailet dhe dokumentet e sekuestruara nga prokuroria tregojnë se Ismailaj ka vënë në dispozicion të bordit të Çezit dokumentet dhe të dhëna të sajuara mbi veprimtarinë e kompanisë Debt International Advisory. Në rubrikën Opet të Mapos, NATO dhe BE janë bashkëfajtore për situatën në Maqedoni nga Agustin Palokaj. Ahmeti e Thaçi u dhëtar të zën peng në trenin e çmendur të Gruevskit nga Emina Zemi. Fushata në efektin e kandidatëve të ashtu quajtur të pavarur është një shkrim nga Roland Lami. Projekti ligj për vlerësimin e gjyqtarëve do të kontrollohen çdo 3 vjet dhe leksioni hapur roli ose bëhes në mirëqeverisjen e institucioneve shqiptare. Rubrika ngërç për sot nga Bujar Kapexhiu titullohet Forca Zakonit.
dhe ka të bëj pra me një çështje që ka të bëj me rushfetin, përse e mban dorën kështu si kur kërkon rushfet, forca e zakonit punoj në hipotek. Ishin titujt kryesor të gazetës Mapo për ditën e sotme, për të vjuar me gazetën Tirana Observer, 25.000 shqiptarët që emigruan në SBA nga viti 1884 deri në 1945, një ekskluzive lista e re nga arkivat amerikane, historitë e shqiptarëve të Amerikës. Historia e priftit korçar Kol Kristoforit, shqiptar i parë që shkeli në Amerikë, si u prit noli dhe puna e tij e parë në fabrikë. Erdogan kërkon dobimin nga Shqipëria të lëvizjes Gülen, nis ndërtimi i xhamisë namazjas në Tiranë, Turqia do financojë edhe godinën e parlamentit në faqen 3 për më shumë. Opinion me litar në fyt nga Kliton Nesturi. Tjetër opinion nga Denion Drenika, nuk ndreqet me dorëheqje, por me reformatimin e shtetit Maqedonas dhe marifetet e vjetra të zgjedhjeve të reja vendore nga Edmond Ismailati. Sa ujë duhet të pini gjatë ditës, si luftohet dehidratimi në kohë të ngrohtë, është një shkrim që e gjeni të plot në faqet 16 dhe 17 të Tirana Observer. Në Tiranë, zarf me plumb të vezë të Fatmir Haklajt, do të vrasim ty dhe vajzën. Replika blushi përgjigje të Ruçit, edhe vetë është i pakënaqur me qeverin. Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Tirana Observer për të vjuar me të përditshmen standard. Përgjigje Ruçit, blushi, edhe ti i pakënaqur nga qeveria dhe që s'ka zgjedhje në Partinë Socialiste. Ruçin nuk debatojmë me publicistët, blushi e ke për tërmetin e fitoreve publicitare në faqen 5. Ndëshkimet në Shqipëri ka 278 call center, gjobiten 17 prej tyre ja emrat. Vizita në Shqipëri, Erdogan vëgurin e parë të xhamisë namazgjas, largoni lëvizjen Gülen. Turqia do të financoj parlamentin e ri në Shqipëri, Erdogan shkupi të zbatoj ohrin. Në Korç, Basha, Rinia, zemra e fitore së Partisë Demokratike, qeveria punson kriminelet dhe lëtërinjt rrugve. Banka e Shqipërisë në 5-3 mujor radhazi rritet deficiti i llogarisë korrente. Azili në Gjermani, procedura të shpejta për Ballkanasit, numri pritet të shkojë 400.000 vet në faqen 8 për më shumë. Zbulohen arsyet, testimi mësuesve shtyhet pas zgjedhjeve, ndryshon mënyrën. Në Tiranë pranga ish mësuesit ngacmonte vajzat e mitura në autobus. Kumanova me neti luftëtarit, do të vritemi mos e lër nënën të mërzitet. Ismail Kadare në atë vjesht të çmendur të vitit 1983 për më shumë në faqen 18 të standard, rubrika bilet nga profesor Artan Fuga, Tirana si një hale e madhe, mos kërkim ndjese. Në suplementin Histori dhe Arkiva, Gerhard Bartels, nazizmi më përdori për propagand, një natë para ekzekutimit, letra e politikanes për vajzën 16 vjeçare. Ishin titujt kryesor këto të gazetës Standard për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Telegraf, kryartikulli i saj, kolaudimi i makinave, vendi ku grabiten shqiptarët. Një nga premtimet e rilindjes për të cilën kemi dëshmitare dhe Erion Braçen ka qenë heqja e monopolit të kolaudimit makinave. Vetëm për vitin 2014 janë ritestuar 982.000 automjete që e kanë mbushur arkën e privatit me 10 milion dollar shtesë. Ja faktet skandaloze të këti koncensioni. Flet ish krye doganieri francez Jean-Louis Maria Henri Brejou, djali ish profesorit e liceu të Korçës, rëfen për herë të parë se si e kanë njohur Enver Hoxhën, kur Enveri hypi në pushtet babai na tha, e njoh mirë që në Francë e lice a i do të shkatroj Shqipërinë, ja historia. Letër e hapur drejtuar kryeministrit Rama, kinoregjizori Mark Topolaj, kreu i kinematografisë për kra Filipovicët dhe legjitimon korupcionin, Ilir Butka është një qënje me ide inerte dhe një etiket e gërvishtur. Specialisti Fadil Kepi, kriteret për të përfituar pension suplementar të plot, të reduktuar dhe familjar për inxhinierët, invalidët, emigrant e të tjerë, pensionet e reja për minatorët e nëntokës. Reagimi në Telegraf, peshkimi një nga prioritetet e Ministrisë të Bujqësisë, Avokati Ikli Totozani, Shqipëria larg nivelit minimal të jetesës dhe Korç të djathtët nuk mashtrohen nga Niko Peleshi. Ilir Meta Erdogan, të thellojmë partneritetin ekonomik dhe të tregojmë se jemi faktor paqeje në rajon, një shkrim në faqen 4,
Analizë nga Ilir Kula, nuk është rastësi ku Manova, Gruevski donte mposhtje në UÇK në lagjen e trimave dhe spastrimin etnik. Cirku 23 vjeçar me të pastrehet, qytetarët flenë në çadra, bankat u kërkojnë të vendosin në hipotekë shtëpi, ndryshe nuk u japin kredi. Në rubrikën e opinioneve dhe komenteve, projekt ligji i ri për vlerësimin e gjyqtarëve nga Nasip Naço, ministri i drejtësisë, Katare duhet ta marrë çmimin Nobel nga Daniel Lovers dhe Çorovoda anës Lumit nga Sefedin Met Hoxha. Të ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf për të vjuar me të përditshme 55. Qeverisë Rama i fiket llampa është kryeartikulli i kësaj gazete. Mëtej Basha të rinjt pararoja e betejës elektorale të 21 qershorit për të rikthyer shpresën dhe dinjitetin. Kreu demokrat nis nga qyteti Korçës turin e bashkëbisedimit me të rinjt. Halim Kosova, ligji dhe humanizmi, puna dhe dinjiteti, shpresa për të ardhmen. Kandidati për kryebashkiak të Tiranës, takim me banorët e Don Boskos dhe Selitës. Zgjedhjet në rrezik nga shitblerja e votës dhe manipulimi me karta identiteti, PD-ja e Shkodrës ngre alarmin. Redi Saraçi, bashkia, shtëpia e të gjithve, ja projekti ndryshimit pas 21 qershorit, intervista flet kandidati PD-s për bashkin e Shijakut, zero investime nga qeveria në 2 vjet. Festa dhe rite pagane, Shën Gjergji në malsinë e Sharrit nga Neshat Mehmedi, talenti për ball kapitalit në shekullin e 21, është një shkrim nga Klaus Schwab. Nishani Erdoğan, zbatimi marveshje së Ohrit garanci për pacjen në Macedoni, mëtej editorial Macedonia për rokulliset, shqiptarët nuk mund të mbajnë një shtet që shumica nuk e do si të tjil nga Sali Berisha. Të ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës 55 për të vjuar me rilindjen demokratike, kryeartikulli i saj, denoncimi KLSH-s, skema e vjedhjes së fondeve për dasmën e zogut të Ramës, shifrat absurde të hoteleve, autobusve dhe prenotimeve ku datat spërputhen me ditën e aktivitetit, por me ditën e dasmës së Velinës. Vizita mbi 40 milion euro për xhamin në duart e ndërtuesit të Ramës në faqen 9. Meta mashtron për punësimin në Vlorë, është një tjetër titull në faqen 11, Qazim Sejdini rrjet korrupsioni në bashki me njerëzit e fisit të tij. Invalidi Velia i mohoqi pensionin prej 2 vitesh. Maqedonia po rrokulliset, një qëndrim nga Sali Berisha, të shestësh shpirtin është një shkrim nga Ferdinand Veliu. Mëtej nis trafiku, Italia 1 ton droge arm nga Shqipëria, trafiku nga krye komisari dhe policia. Pun dhe dinjitet, qytetarët bashkohen me Kosovën, ne të gjithë do të fitojmë Tiranën. Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Rilindja Demokratike për të vjuar me gazetën Zëri i Popullit, kryeartikulli i saj, Rama Erdoğan, mbledhje për bashkët mes dy qeverive për partneritetin strategjik, është një titull shoqëruar edhe me foto në faqen e parë të gazetës Zëri i Popullit, mëtej projekti ndryshimet në ligjin për legalizimin e ndërtimeve paleje, është një tjetër shkrim, Velia me banorët e njësisë 4, kandili opozitës nuk mban më në 21 qershor, duhet të ndezim dritën tonë, dhe komisariati digital Tahiri jo vetëm aplikacion, kemi ndërtuar një sistem transparent. Meta Alianca Jon afat gjatë, jo thjesht për të fituar zgjedhjet, por dhe një instrument për të zgjidhur problemet e njerëzve. Ahmeta e ligji për investimet strategjike, lehtësi procedurave për si përmarjet. Ishte gazeta Zëri i Popullit, do të vijojmë me një tjetër të përditshme, është gazeta Integrimi, projekti ambicioz për Vorën, Meta deri në 2017 nuk do të ketë grua dhe vajzë në Vorë që nuk do të ketë vendin e punës. Kreu i LSI-s prezanton në strukturat e LGI-s kandidatin e Aleancës për Shqipërinë Evropiane në bashkinë Vorë, Luan Sallaku, pas 21 qershorit do të realizojmë planin konkret për punësimin e grave dhe vajzave. Investimet për qytetin, 6 projekte me vlerë 3 milion dollar, Viktor Tushaj jemi në drejtimin e duhur për Lezhën qëndër zhvillimi. Ministri Lefter Koka, kini në vëmendje çështjet e mjedisit, hartoni strategji për zgjidhje konkrete, letër kandidatëve për kryetar të bashkive në të gjithë vendin në faqen 5. LSI dhe LRI në Shkodër, padi penale për shpifje e falsifikim Berishës, frik nga humbja në Shkodër, reagim ndaj manipulimeve të neveritshme të hetohet çështja.
Zamira Rami, investime në zonat rurale për të rritur cilësin e jetesës për banorët, kandidatja për Gjirokastrën, takime me banorë në fshatra të ndryshme. Koment, më shumë shërbim dhe punësim për te një slogani elektoral nga kujtim Topuzi. Meta Erdoğan, Shqipëri, Turqi, marrëdhënie të shkëlqyera, zgjerim bashkëpunimit dypalësh, presidenti i Turqisë viziton Shqipërinë, takime me kryetarin e kuvendit, kryeministrin dhe presidentin. Ishte gazeta Integrimi kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë, për të kaluar te gazeta Sport Express, kryeartikulli Çorba e stadiumit. Disa shkaqe, punimet e vonuara, shpronësimet, rigoroziteti UEFA-s për sfidën me pikë të kuqe. Shqipëri, Serbi në Elbasan Arena, ja arsyet pse në tetor s'do mund të luhet në Loro Boriçi. Tirana, Muça superstitioz, Kuksi, shkojmë për ta thyer tersin. Partizani, klubi lojtarve, mos mendoni për Merkaton. Vllaznia, boshatiset infermeria, Zmiani, mbush radhët. Flamurtari, Haxhiu jep këshilla, të zgjidhet stafi i ri teknik. Champions League, Real Madrid, Juventus 1-1, falë rezultatit ndeshjes të parë, Juventusi në qiellin e Berlinit, Bardezit rikthehen në finale pas 12 vjetësh dhe do të tentojnë tripletën historike, Morata ndëshkon Realin e tij. Allegri e njoh Barcelonën e di si mundet Buffon jo si turist. Post Bayern Barcelona, Barcelona skuadra më e mirë e dekadës edhe sipas shifrave, dy vite zhgënjim, çfarë do të bëhet me Guardiolën është pikpyetja dhe prapaskena Pep i kërkoi mëshirë Mesit, mjafton Leo. Skënderbeu, kapiten shkëmbi, lëmënjan diplomacin, jemi kampion. Kjo ishte titull kryesor të faqes së parë të gazetës Sport Express për ta mbyllur me gazetën Gol, Partizani përgatitet për revansh me Vllaznin, është titulli kryesor. Paraditën e djeshme në kompleksin sportiv në Pez kanë vijuar përgatitjet në kuadër të sfidës me Shkodranët. Mëtej Juventus eliminon Realin dhe ndjek Barcelonën në Berlin, është një titull nga ndeshja e mbrëmshme Champions. Sulmuesi ndiku mana gjithmonë më larg Tiranës. Mbrojtësi Dushku nuk kam asnjë problem me drejtuesit, dua kupën me Kuksin. Goleadorët e vitit 2015, Page mes Ibrës dhe Suarez, kroati mban lart flamurin e kampionatit shqiptar në arenën botërore dhe Tirana Muça në Kukës ndeshja vendimtare për Europën. Ishte gazeta Gol me cilën kemi përfunduar pasyrën e shtypjes së ditës pas publicitetit me mediat ndërkombëtare. Jemi rikthyer për mediat ndërkombëtare dhe ato rajonale, por fillimisht ju kujtoj edhe një herë faqen internet radio televizionit Ora News, www.oranews.tv, për cilën mund të informoheni minutë pas minute, sigurisht në qendër vëmendjes është sondazhi publikuar mbrëm në tonight Ilvataren, bashkëpunim me IPR Marketing, sondazh për bashkitë e Tiranës, Durrësit dhe Shkodrës, ku sipas këtij sondazhi të parë, Veliaj është avantazh ndaj Alim Kosovës për Tiranën, Dako edhe pse me një diferencë shumë të ngushtë mban Durrësin dhe në Shkodër fiton Voltana Ademi, nëse zgjedhjet sigurisht do të ishin, do të zhvilloheshin sot. Megjithatë, për të kaluar tek faqja e BBC Online për të lexuar informacionet që vijnë nga mediat ndërkombëtare, lajmi kryesor, presidenti i Burundit nuk arrin të kthehet në shtetin e tij pas një tentative për grusht shteti. Atje, treni i cili doli nga shinat dje në Filadelfia, duke i marrë jetën 7 personave, ishte në një shpejtësi 2 herë nga limiti i lejuar, si pas hetuesve që po hetojnë lidhje me këtë ngjarje, është një informacion tjetër që referohet këti aksidenti. Për të kaluar të këfaqja e CNN-it, tërhiqu, Kina paralajmëron Shtetet Bashkuara kundër veprimeve provokative, është lajmi kryesor i CNN-it për të kaluar te Reuters, edhe këtu çështja e trenit dhe hetimet që po zhvillohen, treni dal nga shinat, nuk kishte, le të themi, kontrollet e sigurisë, kontrollet përparuara të sigurisë, është lajmi kryesor i Reuters. Për të kaluar te The Guardian, e cila tashmë bën një analizë për sfidat që do të ketë David Cameron në mandatin e ri qeverisës dhe lufta me Boko Haramin është një nga sfidat e tij më të mëdha, siç përshkruan tashmë The Guardian në këtë shkrim. Për të kaluar te Corriere della Sera, lajmi kryesor sigurisht referohet zhvillimit të mbrëmshëm sportiv, Juventusi në finale 12 vite më pas 1-1 me Realin, gjithçka
nga sfida e mbrëmshme, Morata që I përgjigjet penaltisë së shënuar nga Cristiano Ronaldo, duke e dërguar Juventusin finalen e Berlinit, ku në datën 6 qershor Juventina do të përballen me Barcelonën. Për të kaluar tek Gjermania Die Welt dhe informacionet kryesore që ajo përcjell, sigurisht rezultatet tashmë të gjysmëfinaleve të kthimit të Champions League-s, referuar pra humbjes së Bayernit dhe pra eliminimit Bayernit, edhe pse me fitore me Barcelonën dhe barazimit të mbrëmshëm mes Realit dhe Juventusit. Lajmi kryesor I referohet një vëzhgimi politik edhe pas zgjedhjeve të fundit të zhvilluara në një land të Gjermanisë dhe ka të bëjë me zhvillimin brenda partisë SPD në Gjermani. Për të vjuar me gazetën Express, versione online në Kosovë, prokurorët kosovarë do të hetojnë një ushtar të UÇK-s për krime lufte, QKUK-ja konfirmon trajtimin e pandërgjeshëm të shtatzënës që lindin në korridor, presidentes po I bëhet trysni për zgjedhjen autoritet e auditorit të përgjithshëm, Milaim Zeka Kumanova si Vukovari dhe Barcelona Juventus finalja e Berlinit. Për ta mbyllur me agjensinë e lajmeve INA në Maqedoni, Prishtina ende s'ka pranuar listën e të vrarëve në Kumanov, edhe deputet Parlamentit Evropian në protestën e 17 majit, bomba e LSDM-s, Mialkov Xhaferi zgjidhin probleme bizneso koalicionuese dhe SBA dorheqet okej, ecni përpara.